si as njëherë më parë në studion e herët që nuk kemi pas ndoshta mes ose modele në studio, sot e kemi Artiolën. Një modele që mbi gjitha tashmë është edhe përcjellësia e parë e Miss Universe Kosova 2022. Artiola, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Pikë parë ndoshta erza po e pyesim kështu, a të zgjohesh zakonisht herët? A keni qafje modele për këngëtare, për këta e dim që kanë qafje me flajt, po për juve për ju pyesim kështu, a ju bje me nejtë ndoshta deri vonës e diqka, po e ki zakonë e zgjohë herët? Po zakonë e zgjohë në herët, edhe pse nga një herë mbjesim vonë, punë në petë. Gjithmonë herët. Është ndoshta ajo edhe pjesë e rutinës, edhe ka persona që veç dip se kam probleme me gjumën, qysh nuk qëllova kësi personi me pas probleme me flajt ma gjatë. Po fatë këtësisht kom qëllu tjetër. Artiola, nave se tregum që tashme je bo edhe për cilësja apare Miss Universe Kosova 2022, po para se me dalë të kjo pjesë, qysh ka një skrejt kjo dashnia jote për modën edhe misin e modelizmin në të një të nkom përgjithsi? Prikur kam qenë vogël, gjithmonë e kom pasur ndër më bo modele, mirë po për mes nuk e kom menu ndajherë. Më ka ardhë shumë, është kanë shumë paprit ndështë? Shumë paprit, po veç e kom po në Instagram postimin që është hapa aplikimi edhe kom apliku, jom pranu me njëherë edhe. Ndështë kjo dhe prej fëmiris ku paka shumë ato paracitja e parë është ajo që prej e vëzhlije të ajo pinat për shtypjen o, ka kësi modele, dhe ndështë ta kam fiksu edhe ma herët edhe prej e vogël kur ke qenë edhe familial, mirë po ndështë edhe njerëzit në rrugë, si zakonisht modelet i kanë së ty të kaltër ose gjalpër edhe ti një mix mes të dyjave, plus bjëndin. Bjëndin, po me ndoj kështu me flokë, a i ki flokët, a i bjëndin artificiale, a i ki flokët e vore dhe prej kërëpun e mogë. Po, artificiale. Se nuk e fatë të bjëndin ashtë natë sirëmin. Artiol, ta shumë bëdu me të pytë, ndështë ati veqë se ke marrë pjesë që shkoj komplet kjo procedura para se me unë bajtë edhe Miss Universe, a patët, a keni bajtë prova zakonisht, që shka qenë procedura me marrë pjesë, o ka qenë e fështirë? Po, provati kena pas të tjavë, qëto vikend kena pas me shku në Shqipëri. Jonë kanë 3 ditë, do me thonë 3 ditë në stop kemi mbajt prova. Është kanë një eksperiencë shumë e mirë, kemi mësu shumë gjana. Për ty ndoshta që është hira e parë që ke apliku në diqka të tile dhe tha që veç krejtë rasisht ka ndodhë krejtë kjo. Ndodhë edhe pa pritë, edhe ndoshta kur nuk je përgatit as emocionalisht, as... Edhe qysh, kur momenti ku veç se e peqë je pranua dhe tashmë kime u bo pjesë e krejt kësaj eksperiencë, që ka me ndove? Qysh unive në fakt ato momente? Jëmë një shumë mirë, këm pas shumë emocione. Familja nuk e kanë ditë heqë, këm apliku pa ju të regu heqë, edhe kër e më pranu, jëmë që ditë edhe ata shumë, se këm pas e shumë obligime tjera në këtë kohë. Nuk e komendu që kom e shku, kështë që jenë që ditë që... A të kanë bështit familja, ndështë tanë këtë rukëtim tri që të vetë se ke vendosë me zxedhë? Po, prej fillime gjithmonë më kam bështit. Kështë të shumë e nëtëseshme. Po. Artiola, ndështë tanë... Na që nuk jemi shumë përfshirë në këtë botën e modelizmit edhe gjithë shka që ashojmë, ndështë tanë një set fotografish, ose ndështë tanë një sfilat aty. Edhe për ty ndoshta që s'ke pas eksperienca treja të tila më herët, nuk e ke pas ndoshta krejt atë paramendimi se qysh mundet me shku një event i til. Edhe kur veç se filloj kjo eksperiencë, a të duk e fështirë në krasim ato qysh e ke mendu ti që kom e shku? Unë e kom mendu shumë dysha, kom mendu që kam e qenë shumë e litë, mirë po është kanë kiti kondërta, gjithë mund është dashë më kanë gati për intervista, për photoshooting, për gjirime. Po është, unë ku marrë pjesë për para dhe në sfilata, mirë po si modele, edhe është shumë ndryshë si modele dhe si mes, se si mes dhëtë me qenë gjithë mund e busqeshër. E këm pas pak të pështira të pjesë, se nuk jam su. Po është edhe etja, shumë ndryshë.
Dhe të në këtu diferenca, nuk di me i bo mirë, po kemi po, kemi po që janë pak më ndryshe, ake pri që kemi bo mes përcjellësja e parë, nëse mund me thonë kështu, se përcjellësja e parë e misit. Nuk e kom prit, është kanë një emocion shumë i mirë kërë jam zhjithë në top 4-she. Po ashtu edhe kërë kemi mbi vetëm device-at për mu zhjithë Miss Universe, është kanë shumë, diçka është shumë ndryshe për mu. Po ashtu... Ndërsa kretë eksperiencë, ka që emocion interesant. Eksperiencë shumë e mirë, po. E gjatë kësaj kohë që ti tregove që keni udhëtu për 8 javë, nëse nuk gaboj, ata 8 javë në Shqipëri, edhe po besoj që edhe nëse nuk i ke njoftë, ato vajza tjera më herët, 8 javë bojnë vetën, edhe ke mujtë me kriju ndështëta dhe shoqëri. A u kanë e fështi ndështëta komunikimi me tosi, me vajzat pri Kosovës ndështëta dhe pri Shqipëris? Jo, nuk u kanë e fështi e pare. Që njove në parë, jena shëshnu shumë, po. Gjitha kanë qenë shumë të mira. Do më thënë, gjitho moment e kena kalu shumë mirë. Edhe në prova, edhe në kohën e lirë që kemi pas, gjithmonë kanë qenë shumë, të kanë përkra edhe kanë qenë shumë të mina. Në misin e vajzave tjera, ka pas ndështa prej tyre që kanë pas eksperiencë edhe ma tepër, ma herët edhe të kanë dimu ndështa pak të kjo pjesa e këti eventi që nuk e pas shumë informacione, mirë po përshjet se a ke dalë, mirën ma të mirë. Po, vajzat e tjera që kanë marë pjesë, shumë i sa kanë qenë me përvoj, që kanë marë pjesë edhe më para. Edhe në kanë ndimu neve për hirtë parë shumë. Artjuna, po du me të pyrë tash natën veste kur është në bajt evente. E dim që të praneshme kanë qenë, nëse nuk gaboj, edhe disa misa tjertë të cilat vërse janë zgjedhë vitet e kaluara. Keni pas Adrula Dushi nëse nuk gaboj? Dushi po Tracy Sejdini është ka qenë. A ke pas mundësi ndoshta, a keni pas mundësi kritjo me u taku me Adrulin e Tracy, nëpse Tracy ndoshta është pak ma vonë, po Adrorën e kemi kështu të avarë shembol të kësaj puna. Po, në karo më taku me najtë në backstage. Nuk e komenu ashtu Adrorën, sidomos, ka qenë shumë e mirë, është cilë shumë mirë me neve, është shumë ndryshe prej televizionit. Se ndoshta, në kësiroa se për një me dhvy një këshilë, ose të pakten një fjallë motivu, se prej atyre që e kanë kalu këtë fazë, sidomos në atë kohë, kur edhe me u zgjedhë me sëse ka qenë një farëforme edhe paragjikuse atë kohë, se tash më... Tash kanë ndryshu. Tash kanë ndryshu, tash më nuk është tabu kjo pjesa. Veç të e tregove që emocionet nuk ju kanë dalë, ndështë prej kohës provave, po më po du pikrisht me ditë për natën e qmimit. Se the që edhe nuk e ke prit, nuk e pas shumë pritshmëri të mëdhaja, edhe në momentin që veç se të ështirë emri, qysh unive? Qysh ka shku në fakta e anatë se nuk e dim duke të ka zgjatë këgja shumë, po për juve që keni qenë aty, po mui me para mendu sa më e gjatë ka. Në kena qenë prej mëngjesit, është kom në ditë të lodhshme, mi po... Ja ka vlejtë. Ja ka vlejtë shumë. Para se me fillu sfilatat, kena pas shumë emocione, mirë po veç e kërna ka ardhë koha me dalë, veç e kena shiju. Dhe më thonë, emocionet të kena lanë, veç e kena shiju për vete. Kër më kanë zje si shëqru se a parë, jënë kanë emocionet pa përshkryshme, edhe pse që thashtë që nuk e kom prit. Është ndështë e fështirë me i përshkru... është shumë e fështirë me i përshkru. Me i përshkru me fjallë momentet tila ku... Jënë momentet që njëherë ndështë ta përjetohen. Por e ndështë ta me pytë ishte, po më interesojnë kjo pjesa se kure shumëna prej ekranit krejtë këtë sfilatë, sa herë ndrohen e... Sa është e fështirë, sa është e mundim, shme përjuve ndështë ta menajt edhe në taka për kod gjatë edhe gjitha të ndrime, fustanat e ndryshëm. Është shumë e fështirë, sidomos për kur kena mundru me fustana, se kena kohën shumë të limitume, sidomos kër është live, s'kër notën finale që ka qenë. Për të ka... Mi përndo që këtë kjo pjesa e provave, bëmë në pakat vetën, ju ndimon, mirë po emocionet, si të masim notën finale janë tjera. Artjolla tashma me titullin për cilësia e parë, Miss Universe Kosova, që ka synën Artjolla tutje? Tashma, kjo është një hapë gogjaj madhë që e kemë brije dhe një sukses. Pas këti suksesi,
Për momentin jam të punu si modele, kështu që jam të marrë pjesë në reklama të ndryshme, kena projekte, jam në menagjem të B-Models, kështu që me ku... Kemi me po Artiolën gjithandej. Ndoshta, kjo pjesa e modës edhe modelizmit nuk është krejt ajo që e karakterizon jetën e Artiolës. E dim që ti merresh edhe me, po mendoj, i kryen edhe studimet që tashmë jenë në përfundim. Qysh po shkojnë studimet? Vetë se i kom përfundu. A i ke përfundu? Kam diplomu po si infirmiera. Po ashtë kom fitua dhe bursë për me shku në Holland, mi vazhdu studimet. Po s'kom vendos hala se... Blerit, po mdo këtë su, ndoshta shumë shpejt kemi me po, tashmë vetë se tha që infermire dhe kemi me po ato mimës ose shakat që bohen një infermire, a mund dhe me u kontrolu të një infermire e tilë. Infermire dhe modele në të një të nko, privilegj. Po gjithësëse, Artiolja e sukseshme në të dy fusha që ka zgjedhë me i bo, e që na poturojmë shumë suksese, Artiolja, qoftë nëse vazhdojnë me umar me modelizm, qoftë nëse vazhdojnë me umar me infirmiri, po ne kam vesh një pytje, nëse mundeni me konkuru sërish në Miss Universe, a i kështë provu edhe njerë këtë eksperiencë, a i kështë lonë me kaqë? Jo, e kështë lonë me kaqë. Dhe me thonë, besë që hira e parë, në përkëse, në përkëse evente, është nështë emocioni ma i mirë që mund të me po. Kështu që, Artiolë, na veç se kemi mërinë fund bisedës, edhe po të falenderojmë shumë që bone pjesë e emisionit herët, edhe po të urojmë shumë suksese më tutje. Falenderoj shumë. Mirë po në një të nko, para se më të falenderu, unë po du si kur ju që keni qenë dështa për herë të parë. Për krejta ato vajza që e kanë këtë mendimi, po nuk e kanë gudzimin të shta me apliku për një event tjilë. Qëka ju kështë thonë krejta aty në qikave që tje vetë se kujtëm vetën, para dhe tash pas? Nëse, i kësha thonë nëse vetë se e kanë ndër, me ndje këndërat të soj, po ashtu me pas vetë besim, se nuk mund është me di që mund është me mëri. Pa pas besim, kështu që... Kështu me këtë mesaj të Artiolës, për krejta të vojza që vetë se e kanë ndër, qëfar dë ndra? Mos hekni dorë për ndrave të juaja. Kështu që Artiolën apë të falenderojmë shumë për kohën edhe për krejt këto... fakte interesante rrëth eksperiencës tane si për cilësja par MS Universe, ne apoturojmë shumë suksese jo vetëm në këtë paracitje mirë, po edhe në krejta to që ka Artiolën kalmendjek. Falim dhe shumë.